Poland. Albania. Ja kjo e Asani! Jasir Asani! Çfarë na pa syt? Çfarë na pa syt? Jasir Asani! Një tjetër predhë, një tjetër perlë, një tjetër gol i jashtëzakonshëm. Ramadani për Dasolës, Daku! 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 2-0! 2-0! Mirlind Daku! Shpërthen në lot! Shpërthen në lot! Vetëm pak sekonda! Topi i dytë që prek e çon në rrjetë! Ku ka më bukur, ku ka më bukur. Sekonda e parë, topi i parë i prekur dhe shkon në rrjetë. Bravo, bravo, bravo. Në në.